Përshëndetje. Disa pamje antiligjore, çnjerëzore dhe me shije të ulët, përcjellë dhe denoncuar me guxim nga aktivistja Haris Vogli, dëshmojnë edhe një herë se deri ku Rama dhe karvani i tij arrijnë për të ruajtur pushtetin dhe privilegjet. Në këtë video shihen fëmijë, 14 dhe 15 vjeçarë, që punojnë në ndërtim, në themelet e një tjetër ndërmarrje të Gjergj Lucës, siguruar me firmën e kryeministrit, të cilit Luca i thur lavde dhe e shpall si fenë e tij. Këta fëmijë që punojnë në piskun e vapës, paraqiten nga Luca si shembull për të rinjtë që protestojnë në sheshet e Tiranës kundër regjimit të padronit të tij. Ata përdoren jo vetëm në shkelje të ligjit, jo vetëm në shfrytëzim dhe në kushte të vështira, por edhe si mjet propagande, për të thënë se shiheni si punojnë shqiptarët dhe si këtë duhet të bëjnë edhe ata që janë ngritur kundër Ramës. Pra, të ulin kokën dhe të mbyllin gojën. Partia Demokratike dënon jo vetëm përdorimin e fëmijëve si material propagandistik, por sidomos përdorimin e tyre për punë të rënda, në kundërshtim me ligjin. Për këtë arsye, ne nuk do të ndalemi vetëm te ky denoncim, por do të paraqesim padi në prokurori për shkelje të ligjit dhe punësim të minorenëve. Gjergj Luca vepron ashtu sepse mendon se mbrohet nga Rama dhe është mbi ligjin. Protestat qytetare në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë, në diasporë gjithashtu, bëhen pikërisht kundër kësaj. Askush nuk mund të jetë mbi ligjin dhe të gjithë ata që kanë vepruar kundër tij dhe mbi të duhet të përgjigjen. Më së pari duke lënë pushtetin dhe privilegjet dhe duke hequr këmbën nga qafa e të tjerëve. Kjo video është shembull se pse protestat duhet të vijojnë, pse Rama duhet të largohet dhe pse Partia Demokratike i mbështet qytetarët dhe kërkesat bashkë me lëvizjen e tyre. Faleminderit.